Pa, pa, përshëndetje, përshëndetje nga Krusha. Eja, përshëndetje. 10 metra me kerr do me shkua? Hec mara në kom marrë tokat i lësho. Shini dhe me lafë, që i plesht i hec? Që i rivi me makinë? Që i plesht, garant prej taravive janë të jo këthy. Mirë mrama juje. Që e 10 metra me, me, me kerr, po shkon deri te rrathi ju në komi një kon taravi. Në koma, po, ala i fort. 85 vjet. Jo, jo, jo. Sa i ki po? Për 81, për 81. 81. Mashallah, ala i fort. Qysh je, më vëlla. Mirë. Qysh kaluat apo vin taravi në tro? Mirë, mirë. Po vin, po vin plot vëllari. A, një shyqyr. Hajde me të mirë ai, se ti kënë shoshnia. O, përshëndetje, voglusha! Mlidhni mbeturinat! Jo është muze Brancuri, kur përurohet, nuk e di. Mirë mrama? Qysh kalove? Që mirë gjallë. Ah, va, va, po vlojnë, po vlojnë. Përshëndetje!